Ndodhemi në rezervuarin që furnizon me ujë rreth 500 banorë të fshatit Malbardh në zonën e Kurbinit. Me ndalimin e reshjeve të shiut, ky rezervuar thahet dhe banorët mbesin pa ujë. Stina Verës po afron dhe për banorët e këtij fshati, situata është shumë e vështirë. Tani Verës nuk ka, Verës nuk i përgjigjet nevojat e fshatit, kaq Verës. Kush e dimrit ka se din kuptohet se më të mëdha ato burimet e kështu. Nuk ka ti përgjigje Verës, nuk ka sasi më aftushme. Po çfarë bëni? Ju ku mbushni ujë? Ku e merrni? Disa mbushim me cisterna aty në Laçën, Milat, ku të ketë burime kështu. Të gjithë presin nisjen e reshjeve të shiut, që ujë të rikthehet. Me këtë situatë, ky fshat përballet prej shumë vitesh. Në fshatin Malbardh, periudhën e verës, qershor, korri gusht deri kur fillon të shinohet në shtator, nuk ka ujë me përballu kret fshatin. Edhe kik rezervari për me shpjetu rezervarin do një prit atje, e në është në mregu ki. Rezervari ndodhet në një pozicion ku sa her ka shirat të rëmbyshem, rezikon që të shembet.